24 shtatori, pavarësisht të zgjedhjeve të pjeshme, nisi si një ditë normale e diele në Kukës. Qendrat e votimit u hapën pavonesa në pjesën më të madhe duke pritur qytetarët e Pakët që zgjodhën të votojnë herët në mëngjes. Nga kandidatët i pari që votoi ishte Albert Halila i Partisë Socialiste, rreth orës 9:30 në shkollën Bajram Curri në qytet. Ai premtoi se është djalë i mirë që mund të çojë përpara Kuksin, ndërsa kërkoi një pjesëmarrje të lartë. Unë nga qytetarët e Kuksit pres një pjesëmarrje votimi, një masivitet në votime për të zgjedhur alternativën e duhur, një djalë që do i shërbejë Kuksit me gjithë alternativat që ka shpalosur gjatë kësaj fushate. Unë përgëzoj gjithë qytetarët, banorët e Kuksit, është e vetmja fushatë gjatë tyre 30 viteve në Kukës që nuk kemi pas një incident dhe i përgëzoj për vlerat që kanë përcjell në këtë zonë. Ndërsa rivali i tij Emri Vata zgjodhi të votojë pas orës 11 në vendlindjen e tij, Cinaman të Surrojit, rreth 1 orë larg qytetit. I ftoj gjithë banorët e Kuksit që të drejtohen masivisht kutive të votimit, të shprehin vullnetin e tyre në mënyrën më të mirë të mundshme, të lirë dhe demokratike. Deri në këtë moment ka qenë qetë situata, por tentativat nëse do të dokumentohen nga ana jonë, do të paraqesim. Këto zgjedhje janë të rëndësishme jo vetëm për Kuksin, jo vetëm për Kuksian, por janë zgjedhje të rëndësishme për tek Kuksit, janë zgjedhje të rëndësishme për gjithë Shqipërinë. Shefi i shtabit të Vatës Erdian Elezi denoncoi se Partia Socialiste ka aktivizuar patronazhistë duke çuar pranë qendrave të votimit doganierë e drejtor. Në përpjekje për të kontrolluar, devijuar, manipuluar dhe shantazhuar votën, drejtor shkollash, hipoteke, postës apo doganierë janë fotografuar sot nga mbështetësit tanë dhe qytetarët kuksian qendrave të votimit. Kodi zgjedhor dhe vendimet e KQZ-s e thonë qartë, nuk lejohen persona të paautorizuar brenda një perimetri prej 150 metër rreth qendrave të votimit. U bëjmë thyrje këtyre patronazhistëve që paguan me taksat e kuksianëve, qofshin këta socialista apo demokrat, të largohen më njëherë. I bëjmë thyrje policisë të jetë në krye detyrës dhe përballet me çdo shkelje të kodit zgjedhor dhe vendimeve të KQZ-s. Nga raportimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve rezulton se pjesëmarrja në këto zgjedhje e krahasuar me ato të 14 majit është pak më e ulët. 4 muaj më parë votuan rreth 50% e qytetarëve kuksian, të cilët zgjodhën Safet Gjicin e Partisë Socialiste për një mandat të dytë me 2000 vota diferencë nga rivali Admir Sinamati, por e gëzoi vetëm disa javë pasi dha dorëheqjen pas video skandalit në zyrën e tij dhe sot ndodhet në qeli.